Plasin komentet me njëherë negative për emisionin më të ri të Luana Vjollces. Madje kanë dhe nga ata që përmondin dhe Luis Illin duke thënë se nuk e kanë shansin që të përsërisin suksesin dhe fenomenin që krijoi Luis Illi. Ka lezet Luizi, keq për ato djem me muskuj që s'dinin të lidhin dy fjalë, me femra se vet femra janë bërë, qyqa, asnjë sikur I kanë gjetë me ofertë paguaj një dhe merë dy. Ka gjur shumë komente negative në lidhje me kastin e përzgjedhur nga emisioni It's My Love të Luana Vjollces, duket se ky emision I ri nuk ishte aq I suksesshëm si në fillim, pra nuk u prit me një entuziazëm të madh, madje edhe të gjithë ato që kanë pasur një entuziazëm janë zhgënjur në puntatën e parë të programit.